O biri ademi, talaş birdi, talaş nefsi, talaş mendjen, të jesh i kujdesshëm ku i përdor këta, ta fala trupin dhe pjesë e trupit, të jesh i kujdesshëm se i ke emanet deri ditën kur do të vdesh dhe do të dalësh prej kësaj dunjaje. Janë emanet në sulpet tua. Për atë, Allahu pra i ka thonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallamit. Për atë, walladhina hum li emanatihim wa ahdihim raun. Kur bëhet fjalë për besimtarët e sinqert, kur bëhet fjalë për muslimanët e sinqert, kur bëhet fjalë për ata të cilët kanë shpëtu, Zoti ku thot, kad aflaha al mu'minun. Sa herë që e lexojmë një ajet në këtë sure, na kthen në fillim, kad aflaha al mu'minun. Shpëtuan besimtarët. Cilët besimtarë shpëtuan? Shpëtuan besimtarët të cilët e rujnë emanetin. Janë të kujdesshëm ndaj emanetit të Allahut dhul xhelal. Kanë shpëtuar në dunja dhe në ahiret. E këtë botë dhe në atë botë kanë shpëtuar. Dhe javën e kalume e përmendëm dhe e cekëm rastin e Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi o sellemit, rastin e Resulullahit aleyhi salatu o selamit. O bu, kurse aj dhe tham se, o insan, o biri ademit, mos u shlo shumë mas dunjajës, dunjaja let mbete ajo që ashtë, e në zemrën tënde let jetë vetëm madhrija Rabbul Aleminit, në zemrën tënde let jetë vetëm dashuria e fesë dhe vatanit, në jetën tënde let jetë dashuria Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi o sellemit, dhe jo e rastit ashtë që kur i emme laqe e vdekjes Muhammed Mustafas, shatha dhe i tha Muhammed Mustafas, ja Muhammed sallallahu aleyhi o sellemi, Gjibrili i tha, o i dashur i Zotit, Zotit për të vetë cilën pedo, a pedo dunjajën, a pedo ahiretin. Cilën pedo, zgjede njanën për kësaj, për të nëvedijave, tu e ditën e vlerën e kësaj dunjaje, Muhammed Mustafaja e ngriti gishtin të përpjet, dhe tha, bel ila rafiki l'ala, të zoti o Gjibril përdu me shumë. Ja Gjibril, jam lodhën për i telasheve të kësaj dunjaje, jam lodhën për dunjajës, jam lodh pi dunja lëkit, jam lodh pi menës duke menun këtë dunja. Ja Gjibril, më ka marë mali për Zotin, nuk po du më ma shumë me jetu. Kurse aj, që këtë mirë Zotin ja ka afru, shkëtë dëshja Muhammed t'i afruaj, t'i jakë, zgjede, ka thanën, ja rëb, mjafë ma, mjafë në 63, të 63 shi mjafë, dikush në të gjabon i shtalveti kam, inshallah janë të hajri këtu, inshallah dhe 100 i vrim, mirë po mas 63-shit janë në file, të adish, mas 63-shit, edhe derin 63, nuk është mirë me bo gjunahe, e gabime, e harame, mirë po mas ati, që shkel të i mas 63-shit, nëse e shkel 63-shit, dhe alame që atë mene të 30 vjetëve, 20 vjetëve ije, ta dirë se vallahi, vallahi edhe me laqët i kanë ladur për teje. Bel ila rafik ila ala, ja Gjibril, subhanallah, tam, aj i cili për e lev dunjajën, aj i cili për jakëthen shpinën, jo me të shirën e vetë dunjajës, që është momentët e fundit, fat javën e kalume, aj kur në fillim, si të kadera. Kur të nisën ma ta momentët e fundit, si të kadera, se fat një inë kalabalëk, inë me laqë me amor shpirtin ati.
Dhe ajë rrinë si gjuna. Si gjuna të e kë shpirt. Ata o kolla kajmë, se kajmë. Pse unë kam bonë si gjuna ki. Sa ishte në forcën e vetë. Sa kishte forcën kuvetin e vetë. Hecke nga renke. Shte ju bonë si për gjuna në shtratë. Edhe s'lëvizë. Sindë vetëm kadera të i këshia i këj nëro. Vetëm të këshirë kush po njësh. Shka po vend mrejnë në so. Zotë i ndi më smirti. Po u lëmaja thojnë. So bar rasët me melaqe. Që ka në ardhën me e shkullën. Jo me e mardhën. Me e shkullën shpirtin për i trupit njerit. A i cili u daltis masaj dunjaje. A i cili e harroj emanetin e Allahut dhul gjelalu. Thoj në lemaja, e rras shpija, soba me melache, edhe aj si për gjuna rrit, deri sa ti dalë shpirti. Kur të nise me i dalë shpirti, ma, kur ti më rrije shpirti të arra fitit, nërësit anë shqyqon, kur ti më rrije shpirti këto të arra fitit, prapsit të dera, prapsit ka dera dhe të përpjetin. Pse? Eshtë thot Muhammed Mustafa ja hadisi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam thot Rasulullah eshtë e këshirë shpirtit që i shkoj po i delmi qani i shkoj i si edhe shka thot ari edhe kur të bahat gjenazja edhe kur të vdese në atë moment që Muhammed Mustafa ja është e vërtetëse prindi, baba, nana, familjari, edhe gallën e vetë ka, mirë po do mi ju thonë, në tishka atimive gjallën nuk i denë mo, se më javë. Do mi ju thonë atimive kanë vetë Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, shka deshti mi ju thonë, shka ka dashtë me folën? Ana folën e mërta, se ka njëse, e ka qitë gallën e vetë, ama Zoti ja ka qunë një me lache, ja ka qunë Zoti një me lache, ja ka shtenë, në më ati nuk njërë më pja ki kërgjë a jebë zorë nga të vetën mundohë po a thërru sa të dush nga të nuk e ri nëse thot la ilahe illallah atë e ni qire tjo thot ka dash me thonë o e vlat të ni o të shamir e miqasi e të slavë e shoket